Do të ndalemi edhe pak më gjatë, ndoshta edhe tek fakti që shumë tuaj po preferojnë të blejnë shtëpi në vendin tonë dhe këtë po e shohim një numër që sapo vjen edhe po rritet dhe me sa duket edhe kërkesa në Bregdet është më e lartë. Ja për shkak kemi Elitiona Dokën nga Durrësi. Nëse mund t'na jap një informacion më të detajuar Elitiona, nëse mund t'na thuash diçka më shumë, është vërtet që ka interes sidomos nga tuajt për të blerë shtëpi banimi në qytetin e Durrësit? Si ka qenë Durrësi gjatë kësaj vere Elitiona? Ju përshëndes, në fakt krahasuar me periudhën pas të tërmetit, pra që prej vitit 2020 që Bregdeti, por jo vetëm, edhe Durrësi ka marrë një hovë për sa i përket tregut imobiliar dhe rritjes çmimeve kryesisht. Viti 2024, të paktën 7 mujori i parë, ka një rënje me 10% në vlerë transaksionesh, për shkak edhe të mos ndërtimit, por edhe me sa duket, për shkak edhe të rritjes varimit të rritjes çmimeve. Ka një tendencë në rënje, le ta themi, të tregut imobiliar në Durrës. Pashtu ka një rënje edhe të lejeve ndërtimit, pasi kujtojmë këtu që në pjesën e qendrës apo në zonat ku mund të ndërtohej që tashmë në Durrës janë me pakicë, nuk ka pasur ndërtime për sa i përket pallateve, por është zona e Shkëmbit Kavajës, ajo e Golemit. Pra zona e Bregdetit në cilën po ndërtohet e ku çmimet natyrisht variojnë të rriten, nëse bëhet fjalë për një zonë në vit parë dhe në ballin të detit, çmimi ka arritur edhe në 2000 euro metër katror, një shifër kjo stratosferike nëse krahasojmë me periudhën para tërmetit të 2019, që çmimet nuk kalonin shifrën 500 apo 600 euro metër katror. Vijojnë çmimet të rriten, por duke ka një stepje, le ta themi, të fuqisë blerëse, por naturisht ata që e mbizotrojnë dhe kërkesa që mbizotrojnë të paktën në zonën e Bregdetit janë kryesisht të huaj. Çekët dhe polakët me sa duket e preferojnë jashtëzakonisht Bregdetin e Durrësit, vijojnë të kenë një blerje të pasurive të patundshme, një apartament qoftë në zonën e Volgës, qoftë në plazhin e Madh, apo duke vazhduar edhe në vijën më tej të Bregdetit Durrësit, ka një tendencë në rritje, le ta themi, të kërkesës së të huajve për të blerë, por një stepje të tregut vendas, të blerësve vendas, për shkak të rritjes çmimeve dhe mos përballimit të shumë prej tyre që u duhet kjo si shtëpi primare. Unë jam kurios të di, Elitiona, këto janë shtëpi që blien për t'u lënë përsëri me qira, apo që blien dhe shfrytëzohen për pushime pikërisht nga këta të huaj? Të huajt në fakt i blien si shtëpi pushimi, si shtëpi dyta për të qëndruar, sepse e shfrytëzojnë Durrësin përgjatë sezonit që fatmirësisht ka ditë më shumë me diell se sa ditë të ftohta, duke e shfrytzuar ka italian, po ashtu janë kryesisht mosha e tretë të cilët dalin pension dhe që zgjedhin që pjesën tjetër të jetës ta zhvendosin në Bregdetin e Durrësit dhe në qytetin e Durrësit, duke u bërë edhe në shtetas me drejta të plota për lejet e qëndrimit dhe gjithë procedurën ligjore të qëndrimit të tyre, por edhe për shkak të situatave politike të cilat ndodhe pikërisht zona shteti i Ukrainës apo edhe ai rus, të cilët shohim një tendencë në rritje të këtyre shtetasve për të pasur një shtëpi banimi të parë për shkak të situatës në cilën gjenden dy vendet e tyre konkretisht në luftë prej më shumë se 2 vitesh. Mirë, le të na lidhemi edhe pak më vonë për të ndryrë në bisedë. Do të shoh se si është edhe Gjirokastra, por përpara saj, vetëm diçka azot shatku, deri në 2000 euro shkon metër katror në Bregdet dhe ndoshta është zbalancuar pak tregu gjatë viteve të fundit me këto çmime. Të them të drejtën, ka një ndryshim të reku, po jemi akoma erët për bërë një studim statistikor për parë, dhe më thënë, të lë ndryshimi të këti kursi variabel. Është e vërtet pra që në zonat saktuara, pra zonat e qëndrës... Duhet shqetsohemi për këtë loj shifre? Po, pa tjetër, është një alert për shqeqërin tonë, për komunitetin tonë, qofë për profesit e biznesit, qofë për profesit, themi, ekonomike që veprojnë në Shqipëri, që duhet, pra jo të ndërhyet drejt për drejt në ekonomi.